Në 922 qendrat e votimit në 6 bashki do të vendosen edhe pajisjet PEI për të bërë të mundur identifikimin elektronik. Nën komisioneria Lalba Pelinku tregon se ashtu si në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, në disa zona zgjedhore kanë hasur vështirësi për të gjetur operator. Në fakt, të njëjtën vështirësi kemi hasur edhe për zgjedhjet e 6 marsit dhe kushtet atmosferike, bora dhe i ftohti kanë përbërë shkak. Në vorë, qytetarët do të votojnë në mënyrë elektronike, ndërsa rezultatet do të përcillet në kohë reale nga qendrat e votimit në KSZ. Ja gjithashtu ka marrë masa për edukimin e zgjedhësve për atë zonë, duke vënë në dispozicion aplikacionin ku çdo zgjedhës i vorës ka mundësinë që të ushtrohet paraprakisht. Teknologjia sipas Pelingut shmang retorikën politike si dhe votën familjare, por për të ushtrinë të gjithë vendin, votimi dhe numrimi elektronik, problem mbetet kosoja financiare. Në këndvështrimin tim nuk e besoj pse të mos ketë dakordsi për këtë zgjerim të shtrirjes. Nuk mund të themi në 100% të gjithë vendit, pasi si për nga kohë sot, gjithashtu edhe vështirësia që mund paraqesin në zonat rurale. Këndvështrimin ton do të ishte më mirë që zgjerimi të bëhej duke filluar nga zonat, të paktën nga zonat urbane. Për çdo problematik gjatë procesit të votimit, kompania kontraktuese do të jap asistencën e duhur KSZ-s për të zgjidhur problemet teknike që mund të shfaqen.